Edhe 7 në dhe 5 mësim janë infektuar me COVID-19, që nga hapja e shkollave si pas Ministrisë e Shëndetsis dhe Ritani janë infektuar 22 në dhe 65 mësim dënës. Prej tyre 29 janë zënës të shkollave filore, ndërsa 3 mbëdhjet të shkollave të mesme, ndërsa 27 mësim janë të shkollave filore dhe 8 mbëdhjet të shkollave të mesme. Nga rastet e reja të infektimit në shkolla nga Ministria bëjnë me dje se janë në izolim, ndërsa mësimin po e vazhdojnë online në lidhje me shkollat filore nga rastet e reja 7 në dhe 5 mësim dënës. Ato kanë pasur mësim me pjesmarje fizike në shkollë, në të cilët kanë gjekur mësimin me pjesmarje fizike, ndërsa tani janë në izolim për shkak të COVID-19. Mësimin për vazhdojnë nga distansa, me çka vërejt kontinuitet në procesin arsimor. Ministria e arsimit të bën apel në dhe mësim dënësve që të përmbahen masave për mbrojtje nga virusi sepse mësimi me pjesmarje fizike varet nga sielja e tyre. Nga sjelja e përgjithshme do të varet edhe vazhdimi mësimit me pjesmarje fizike në përshkolla, për këtë ma shapelon dheri tek mësim dhënsit dhe nëzënsit, që ti respektojnë masat për mbrojtje nga COVID-19 dhe me përgjithsi të silën edhe jash vendeve të punës dhe shkollus, me qëllim që të parandalojt për hapje së mundjes. Protokollet për mbrojtje nga efektimi funksionojnë, nëse të gjithu përmbajemi masave për mbrojtje. Si pas tëre 87% e nëzënësve po ndjekin mësimin online pa asë një vështirësi, ndërsa pjesa tjetër që nuk kanë pajisja IT, mësimin e ndjekin për mes radio televizionit nacional, për ndryshë rastet e infektimit me koronavirus janë shënuar edhe në përkupçte.